Live from Tirana. Live from Tirana. Live from Tirana. Social Top 5. Ja pra ku jemi në Social Top 5. Një jingle mjaftoi për të njoftuar si pari në Social Top 5. Kush ka pasur ngritje? Kush ka pasur zbritje? Kush ka dhënë showbiz pafund të jap? Kush ka dhënë? Po patjetër, dhe kush s'ka dhënë? Do të vlasim fillimisht për Social Top 5-in shqiptar, ku yjet tan qartazi do të kenë dhe shifra me miliona, por dhe shifra me mijë. Normal. Le të fillojmë pa humbur kohë me Ronela Hayatin. Nga 747.000 ndjekës në 749.000 ndjekës për këtë javë. Duhet thënë që Ronela po bën namin në sa i përket Eurovisionit, me stilin e saj nëpër konferenca, me karizmën e saj, është një nga këngëtarët më të pëlqyera, por po ashtu së fundit gjithë pradim që fotografia e saj promovuese, si më thon, gjatë provave është censuruar për arsye se mund të keq interpretohet. Nga krau tjetër, dolën dyshimet që koreografia do të ndryshoj, por një intervist ekskluzive për goca dhe gra si Ronela, si Ardit Shuni, që është dhe themi përgjesi për konferencat e shtypit, si Claudia, e talentuara Claudia jon, konfirmuan që koreografia nuk do të cënohet as pak. Dhe jo vetëm dje, Ronela ka nxjerrë një postim në Twitter, i cili ka ndikuar në rritjen në ndjekësve të saj. Ku do të shkojmë Sindi tek personazhi i radhës? Tani do shkojmë tek Ledri Vula, i cili nga 1.590.000 ka vajtur në 1.600.000 ndjekës. Kjo rritje ka ardhur si pasojë e publikimit të duetit të tij me të duam me Kidën, i cili brenda 24 orëve ka marr 1.1 milion klikime. Meç duket kombinimi Kida Ledri ka qenë suksesshëm që nga kënga dale dhe meç duket e kësaj radhe kjo këngë po bëhet super hit, që në fakt është shumë e lezetshme për të dëgjuar. Kjo ver do të ketë sa emra kanë përshtypjen, ëh. Personazhi i radhës. Jo, do ta lot ty këtë. Do ma lësh mua. Do ta lot ty. Se di që ke qef. Semia Upaj, e cila ka qenë 150.000 ndjekës dhe ka vajtur 151.000 ndjekës. Bravo Semi. Unë e përgëzoj. Nga sot, të dashur miq, Semi nis xhirimet për këngën e saj të re Ani. Ne kemi parë disa sneak peek nga provat e saj. Ajo na ka nxjerr pak fare pjesë këngë, sepse me sa duket po na e lë surprizë hitin e saj të radhës. Dhe po ashtu, ndërkohë dje Ylli Mani publikoi një story, po prapë me një sneak peek të këngës së Semit. Duhet thënë që kënga është punuar nga Fatjon Miftari dhe Ylli Mani, meç duket kjo formulë ka rezultuar suksesshme që nga klipi dhe kënga mos u kthe. Uroj që dhe ky të jetë një super hit. Meç duket Semi po planifikon verën ta nisi mbar, se dhe pas anit do të jetë një këngë tjetër, topakën kështu. Unë më zor pres. E di se ti vdes për Semin. Kalojmë tek një personazh që vdes unë kësaj radhe, më pëlqen shumë, Tuna. Do thoni juve hysa kisha po e dëgjuar Tunën. E vërtet për Tuna po përqendrohet mirë në mëmsinë e saj, për të ritur djemtë e saj dhe për të thuar kudo ku ajo mundet. Nga 681.000 ndjekës në 683.000 ndjekës për këtë javë. Do thoni juve pse është përzgjedhur Tuna? Sepse Tuna në një story shumë të shkurtër, Tuna ka përzgjedhur këtë lloj metode tani më. Një story dhe mbaron punë. Ka publikuar një foto të Fifit, ku ato shfaqen duke drekuar së bashku dhe shkruan poshtë që është e lehtë të klonosh talente, por si t'ia bëjmë që talentin e kësaj çikës këtu nuk e klonojmë dot, është unik. Pra në një farë mënyrë kuptuam një farmisie mes Fivit edhe Tunës. Uroj mbështetje nga ana profesionale. Patjetër, por uroj me shpirt edhe një farë, pse jo, bashkëpunim, fantastik do ishte. Duhet thënë që Tuna me hapat ngadalt, por është konfirmuar që po punon për rikthimin e saj. Janë disa këngë që pritet publikohen në mos një album. Kjo nuk është mirëfillje e konfirmuar, por teoritë konspirative, të paktën nëpër media dhe portale, qarkullojnë që Tuna po sjell një album që do të sjell një Tuna ndryshe në një farë mënyre. Bukur. Un po vazhdoj me të fundit. Është Adis Patushi, i cili nga 37.800 ndjekës ka vajtur në 38.200 ndjekës. E di pra tani më që Adisi është partneri i Fifit. Është në një marrëdhënie me Fifin dhe
Sigurisht, marrëdhënia e tyre, të cilën ata janë duke e shfaqur hapur në rrjetet sociale, ka marrë vend në për portale, njerëzit po e pëlqejnë llojin e kontentit që ata nxjerrin, kështu që pse jo mos të rritë ndjekësa. E vërtet, e vërtet. Maybe you're the problem nga Eva Max do të ndjekim tani dhe do të rikthehemi pas hapësirës publicitare për të ndjekur Social Top 5-in international. Fillojnë ato shifrat gigante tani. Po, Cindy, nuk e ti problemi, jo. Mendoj që është Roberta e mërzitur. Roberta është. Live from Tirana Social Top 5 internacionale. Për momentin. Do kalojmë direkt tek Kim Kardashian, e cila nga 307 milion e 400 mijë ndjekës ka vajtur në 308 milion. Brenda 3 javësh Kim Kardashian është dobësuar 7 kg në mënyrë që të vishte veshjen e Marilyn Monroe. Fustanin ikonik, pra, në ngjyrë nude me gura. Ka patur kaq shumë polemika për atë fustan, nuk duhet ta vishte, nuk duhet, duhet të qëndronte historike e të tjera e të tjera. Domethënë saç është dënuar për veshjen e atij fustani, aq është edhe komplimentuar. Po, nga njëra anë po, sepse deri diku linjat e saj tregojnë në mënyrë perfekte. Përgjithsisht njerëzit kanë kritikuar Kimin për ngjyrën e flokëve, po ashtu, se më duket ka zhbër figurën e Kimit. Po, duhet thënë që Kimi e mori vëmendjen me galanë kaluar duke u shpallur si veshja më ikonike. Lërini vajzën të bëj çepin e saj. Sa si gjeti gjë. Ku kalojmë Sindi më pas? Do të kalojmë ke Amber Heard, e cila nga 4.5 milion ndjekës ka shkuar në 4.4 milion ndjekës. Pra si rallë herë në Social Top 5, po flasim për një personazh që ka pasur humbje në ndjekës. Dhe përveç se humbje në ndjekës, do ketë humbje edhe në filmin që ajo do të xhironte, pra Aquaman 2, ku ajo do të dali vetëm 10 minuta me stadion. Pra, nga një rol që ishte menduar përpara gjyqit me Johnny Depp, për gjithë që nuk e dini Amber Heard është ish bashortja Johnny Depp, që për momentin po heq të zinjtë e ullirit së bashku me ish bashortin e saj në përgjyqje. Do të kishte një rol shumë primar në Aquaman 2, në një film që sigurisht do të jetë vazhdimi i Aquamanit. Por për hir të ngjarjeve ndërveç fundit dhe për hir të imazhit të keq që ka krijuar në popullin e gjerë. Performanca e saj do të jo përgjysmohet, po do të pothuajse pritet fare, sepse zakonisht ato filmat me superheronj zgjasin duhet 2 orë gjys. Pra në 2 orë gjys ti ke maksimumi 10 minuta, që nuk është asgjë. Në fakt, sa për mos ta hequr fare i kanë lënë 10 minuta. Patjetër, po duhet thënë që po ashtu Amber Heard nuk po kalon ditët e saj më të mira, ja. Dhe mendoj me të drejtë deri diku. Sidomos tani është momenti i saj të japi dëshminë dhe me sa duket publiku nuk po e beson asnjë fjalë që ajo po thot. Do të kalojmë nga Amber Heard tek këngëtarja, reperja dhe artistja Lizzo. Nga 12 milion ndjekës ka shkuar në 12.2 milion ndjekës. Duhet thënë që ajo është pallur si një nga artistet të veshura më bukur në Met Galan e këtij edicioni. Për të gjithë që ndoshta nuk po ju kujtohet, për momentin është ajo artistja me atë veshjen e zezë me motive ari që janë marrë më shumë se dikute 2000 apo 3000 orë për ta bërë si veshje, sepse është gjithaj e punuar me dorë, më ndafsh. Dhe po ashtu, Lizzo tregoi për të gjitha dhuruesit apo për këdo në Met Gala aftësitë e saj dhe një ndër dashurit e saj të para që është flauti. Pra, si rallë herë në Met Gala kemi një artiste që ka pasur jo një shoqërues njerëzor, por një shoqërues instrument, jo frymor, pra një instrument, ku ajo bërdhi mini performancë të vogël me flautin e saj. Pra ka dalluar ndër të tjerë. E vërtet. Lizzo. Ndërkohë, Elon Musk nga 2.8 milion ka shkuar në 3 milion ndjekës. Kjo rritje mund të këtë ardhur si pasojë e Met Galas, ku ai shkoi me maman e tij, modelen Maya Musk, dhe patën një performancë goxha të bukur. Ishte vërtet shumë anglezi ka një shprehje heartwarming, pra fix. Të ngroh zemrën. Shumë e vërtet, sepse Maya Musk, pa çka se është në të 76-të e saj, ka një finesse të frikshme. Dukeshin shumë bukur që të dy bash. Po nga ana tjetër duhet kujtojmë që vetë projektet e Musk të bëjnë që ta ndjekësh në Instagram dhe të shohësh të rejat që ai sjell. Po nga ana tjetër është një figurë shumë e gjykuar në aspektin e pushtetit e tjerë. Sidomos pasi bleu Twitterin. Me vërtet. Do të kalojmë më pas nga Elon Musk tek Emily Sande, e cila nga 403 mijë ndjekës është shkuar në 405 mijë ndjekës. Duhet thënë që sot, pikërisht sot, është publikuar albumi i saj i katërt, Let's Say For Instance,
që sigurisht do të ketë ture kudo nëpër Europë, edhe në Amerikë, mund të gjeni në Spotify, dhe ku ashtu do të gjeni hitet Family, Look What You've Done, Brighter Days dhe shumë e shumë të tjera. Albumi ka diku tek në mos gaboj diku tek 16 këngë, po, 16 këngë të rrymave të ndryshme, qofshin elektronike, alternative, synth pop, pop etj. Etj. Ky pra ishte Social Top 5 International edhe për këtë javë. Ne do të takohemi në orën e 2 të transmetimit së bashku me mua Eliosin dhe Sindin. Live from Tirana.